Po po, sa pomarova gjelimet, po vi jam rrugës. Po, në makinë jam. Më thuaj edhe njerë vëndin, ku do vi saksisht? Ne sa po vendosëm gjyrat në bagajë dhe po njësim e. Sigal Unika mundëson shërbimin që nuk ju lë kur vetëm. Sigal Unika Autosos, për çdo problem të papritur që mund të hasni kudo që të jeni në rrugë, në rajon apo Europë. Më mirë, udhëtoni pa shqetësime me Sigal Unika Group Austria.